Orbita e planetit Koto është shumë afër diellit dhe thonë që rrugët janë shumë të nxehta sa një lumë prej llave. Po si supozohet në flat që ne të garojmë kur makinat tona mund digjen? Makinat First Zero janë të forta Jody, por jo dash rezistente. Flashi ka të drejtë. Pasojat e një shpërthimi mund të jenë katastrofike. Unë kam shqetësime të tjera, Jody. Po edhe unë këtë mendova. Kemi bukuroshe Barbie atje. Çfarë thoni njerëz? Ne po analizojmë të gjitha aspektet që t'ju japin përgjigje të gjitha shqetësimeve tuaja dhe të krijojmë një garë strategjike. Kemi zbuluar që duhet të kalibrojmë motorët plazma për dalje dhe të kontrollojmë shpejtësinë. Sigurohuni që të qëndroni në zonën e gjelbër që të shkoni në radhën e fundit. Pastaj mbajini frenat kur të arrini vijën e finishit. Dhe unë kontrollova të gjithë bendet për nisje përforcuese për ju dhe i kalova të dhënat nga testi që bëra tek makina tuaja. Unë duaj që të prezentoj juve me Lucy Liberty. Ajo ka për të punuar në garazh si një trajnuese klash. Unë nuk kam kohë që të servis njerëzit. Mos u shqetëso. Unë i mësoj gjërat shumë shpejt. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Kujdes mërë plak, për kokë plakit ke përtadik vetëm pas e të njësë shgarën. Rick, ne e ndë duhet që të gjemë diçka për zokun e dragojt për motin e nëzet. Mos e lodha atë shumë makinën. Jam dakord. Nëse ai e kalon shumë shpejt atë zonë, pjesa e ftojjes nuk ka për të punuar siç duhet që ta mbajë motorin në gjendje të mirë, doktor. Ti po bën gjasin një mekanike që ta di. Nëse i ti më regu me doktor Klashin këtu Lucy, atëri e më regu dhe me mu. Ndo është ta unë edhe ti du të pim në i kafe ke blogu bashk. Rovë shë Gjek. Po jo, felem diri. Po ti a ke gju për mua? E. Dikush për ndje krikun dhe nuk mund ta identifikoj e të makin. A je i sigur? Po lejme se ka kap në i gos ke blogu e. Unë quen Faba, tani skanoja të makin për para meje. A ishë piloti që për pak mundi kapiten fajkojnë. Kur unë të parakaloj, kam për të shkatruar atë. Mas bëj asgjë akoma, deri sa gara të filloj. Në ata mënyrë, ne do të bëjmë si kur të jetë një aksident pa dashje. Mere, ndoshta ka për të ndihmuar. Faleminderit. Asgjë. Gara ishte pak sa eftot, nuk ishte dhashe nxehtë se sa unë. Ti do kesh probleme që të ma kalosh mua këtu, Wheeler, por gjithsesi ti je një dështak. Në rregull, Rick, unë mbarova me ndryshimet tek makina jote. A je gati për testimin e fundit? Po. Rick. Ti vërtet ecën shumë. Ti duhet ta marrësh me ngadalë që të mos të lodhesh derisa kompeticioni të fillojë. Ti duhet të ruash energjitë për garën. Unë jam mirë. Thjesht më do një pushim i shkurtër. Kam bërë një garë testimi dhe mundëm që ta shikojnë makinën e zogu dragua për rikën. Në asnjë mënyrë, ti nuk e ke eksperiencën që të ngathësh makinën t'ive. Hej! Prit! Jesh duhet të përqendrohesh, Lucy, që gjë ka për të shkuar mirë. Lucy! Mos shko! Wow, Rick! Unë asë njëherë nuk kam nisur një makinë kaq të fortë. Ajo voglusha Lucy vërtet që nga një vajstrime! Lucy, unë jam Riku dhe tani ti je më mirë. Ktheu këtu dhe më lejo që ta mbaroj testimin. Ajo ka fikur sinjalin dhe ne nuk mund ta marrim dot. Unë e dija që ajo do t'u fuste në të lashe që në momentin kur e pash.
Unë do t'ju tregoj atyre që mund të pilotoj çdo makinë P0 në çdo pistë. Ka kaluar shumë kohë që kur çdo pilot ka fituar këtë garë ose që ja doli që të shkonte deri në vijën e finishit. Rruga është shumë intensive dhe i bën makinat F0 që t'ju bie fuqia. Siç ju mund ta shihni, disa pilot kanë probleme që t'i kalojnë edhe vetë garat e testimit. Kur këto ecin shumë shpejt, këto gjëra nuk janë të lehta për t'i kontrolluar. Shiko se kush që ka kthyer. Zoda më tha që mos ta shkatruaj atë ende, por unë mund ta rikthoj pak. Me sa duket, dikush dëshiron që të sfidoj Zogun në dragoj. Rregull, le të shikojmë rezultatet e mia. Shihemi më vonë. Prit pak. O kjo kush e? Unë nuk mund ta lej atë që të fitoj. Shiko rrugën, ore. Ai piloti me makinën blu po mundohet që ta ngatroj lusin komplet nga rruga. Dikush duhet që ta ndaloj këtë. Unë kam për të shkuar. Prit pak. Ky qen ka komplet i çmendur. Unë mendoj që mundësia ime është që ta parakaloj këtë palaço. Duhet që të kem kujdes ose motori ka për të prishur. Të lutem nga ndalëso Lucy. Nuk jasht një mënyrë që të ngasësh mirë zogun e dragojt me atë lloj shpejtësie. Po jo nuk më dëgjon dot mua. Ndoshta duhet të ndaloj. Unë supozohet që ta testoj makinën e Rikut. Por kjo është një mundësi që ta provoj veten time. Nëse unë dua që të bëhem një anëtar e policisë galaktike, këtë kam për ta bërë. Dhe dua që të zbuloj nëse kam atë gjë që duhet. Që në është rezikshme për atë shpejtësi. Lucy! Zgjohu, Lucy! Mirë se erdhe përsëri, Trazovaçe. Më tha që e mora zogun e dragoj, Drit. Unë thjesht doja të bëja gjithçka që mundja dhe të tregoja se mund të isha pjesë e forcave policore. E di, është në rregull, Lucy. Por zogu i dragojt është të bërë si mos më keq për karë nësë nesër mes. Usa për di gjova se shpër ndodhi, Wheeler. Unë nuk duat e di se saj talentuar je. Nëse ti nuk mund të përbalosh makinën tënde, ti e kompleti padobishëm për policin galaktike. Mos ja vërfa i në rikut, është fa i im. Shiko punën tënde, ose ke për të dar nga trenimi jëtë. Më falni. Dhe unë gjithashtu. Ti nuk mund të futesh në garë me një makinë të shkatruar. Nesa po takua me kryuasit e garës, edhe ata na kanë dhënë listën e pilotëve zyrtar për nesër. Zoda ka për të qenë në atë garë. Hë? Ti mund ta mposhtësh Zodën, por tani nuk e për ta pasur atë mundësi. Kjo nuk mund që të ndodhë. Unë duhet që të gjenj një mënyrë që të ndaloj atë budala! Zoda, ne nuk kemi nevojë për një garë. Eja dhe lufto. Ai është diku këtu. Hey Zoda! Hë? Zoda! Ori, qetëso burri dhe Zoda, mos u çmend më plak, qetëso më.
Nëse ti do ta luftosh atë në këtë mënyrë, ti ke për të futur sërish në kopa më plak. Mënyra vetme që ta kapim atë është vetëm tek gara.